Miq të nderuar, dëgjues të nderuar, të dashur vëllezër dhe motra. Asalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, begatia, mëshira e Allahut lartësuar qoftë mbi të gjithë ju. Jemi së bashku këtë vit në këtë muaj të Ramazanit me emisionin Porta e Mëshirës, një emision dedikuar pikërisht muajit të Ramazanit. Në fakt muaji Ramazanit është një muaj i cili sjell shpresë në zemrën e besimtarit. Është një muaj që sjell mëshirën e Allahut lartësuar, dashurinë dhe dëmshurinë e Tij ndaj robëve të Tij. Dhe për këtë fakt besimtari e përjeton më së tepërmi këtë muaj. Ne, me lejet e Zotit lartësuar, në emisionin ton do të kemi të ftuar të ndryshëm teolog apo njerëz të tjerë të fushave të ndryshëm, të cilët me ta do të përpiqemi ta përjetojmë së bashku çdo ditë në prag iftari të muajit të madh, të muajit Ramazanit. Ashtu siç edhe në fakt profeti Muhammed alayhis salam neve na ka thënë se me trokitjen e muajit Ramazanit hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit dhe ku ka përgëzim më të madh për besimtarin se sa kjo fjalë e profetit Muhammed alayhis salatu wassalam. Sot në emisionin ton të parë hapës për këtë muaj të begat të Ramazanit, kemi nderin të kemi nën kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, të nderuarin Hoxhën Lauren Luli. Nën kryetar, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Nën kryetar, jemi në muajin e Ramazanit, siç edhe e përmendëm pak më lart. Më konkretisht unë dua të ndalem ke kjo mëshirë madhe që po na vjen të gjithëve ne së bashku. Si ta kuptojmë pra këtë hadith profetit alayhis salam, vjen mëshira dhe mbyllen pra dyert e zjarrit të xhehenemit. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në rast të parë më lejoni që nëpërmjet emisionit tuaj, i cili do tjetë një mik i mirë, besoj me mesazhe plot dhe që do të kontribuoj në jetën shpirtërore të të gjithë dëgjuesve tanë, besimtarve shqiptarë dhe jo vetëm, t'i uroj një Ramazan të begat të gjithë besimtarve, një agjërim të lehtë dhe me shpërblimet pa fund me nga Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe juve suksese në këtë mision do t'a quaj unë të marrë për të qenë mik dhe për të qenë bashkulltar i të gjithë besimtarve kudo që janë me emisionin tuaj në këtë muaj të begat Ramazanit. Amin, inshallah. Padyshim pikërisht hadithi i profetit alayhis salatu wassalam që ju përmendët në fillim është ndoshta mesazhi më i rëndësishëm që ndoshta përmbledh edhe mesazhin e Ramazanit për çdo besimtar. Sepse vetë Ramazani në vetvete është mëshira e Allahut xhelle xhelaluhu. Është momenti më kulminant dhe më i rëndësishëm në jetën e besimtarit për të forcuar lidhjet dhe marrëdhëniet midis njerëzit, robit dhe Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe kjo në vetvete sjell pikërisht mëshirën, duke u lidhur marrëdhënia me Allahun xhelle xhelaluhu në formën më të mirë, besimtari arrin që të bëhet një besimtar më i mirë, më i përkushtuar në adhurime, duke u bërë një besimtar më i mirë për Allahun xhelle xhelaluhu dhe duke thithur në vetveten e tij vazhdimisht mëshirën dhe mirësinë e Allahut xhelle xhelaluhu. Dhe kjo në përgjithësi padyshim që edhe në shoqëri sillet në këtë formë. Prandaj vetë profeti alayhis salatu wassalam thot në momentin që vjen Ramazani mbyllen dyert e xhehenemit. Pra nuk ka më ndëshkim para nga Allahu xhalla xhelalu, por ka vetëm mëshirë, hapen dyert e xhenetit. Allahu xhalla xhelaluhu ndonse në kohë të tjera mund të kemi bërë disa vepra, në këtë periudhë Allahu xhalla xhelaluhu e shpërblen robin shumë më ndryshe. Pikërisht këtu i nderuar nën kryetar, duhet t'ju pyes një pyetje tjetër. Si duhet të jetë qasja jon si besimtar për të përfituar këtë mëshirë kaq të madhe, të cilën e kemi nevojë gjithë secili prej nesh? Të qenurit njeri, një krijesë e tjera e Allahu xhalla xhelaluhu i jep rëndësi asaj gjëje nga e cila pret një lloj shpërblimi apo pret diçka. Pra ne nuk japim rëndësi diçkaje që nuk mund të kemi ndonjë përfitim. Dhe në momentin që besimtari është i vetëdijshëm nga mirësitë, nga përfitimet që mund të marrë nga muaji i Ramazanit, atëherë jam i mendimit se kjo mund të na bëjë më të vetëdijshëm dhe shumë më të përkushtuar në muajin e Ramazanit. Për këtë arsye jam i mendimit që gjëja e parë që duhet të bëjë çdo besimtar është që të jetë i vetëdijshëm se me çfarë
e ka begatuar Allahu Xhelalu Xhelaluhu në këtë muaj. Ndonëse nga një herë mund të jetë, mund të duke si një sprov, e privim nga mëngjesi deri në mbrëmje, nga ushimi, nga gjërat të tjera që ndoshtë janë të lejuara në kohë të tjera, dhe në momentin që ne e shohim vetëm thjesht një lloj privimi, nuk mund të përfitojmë ndonjë gjë të madhe nga Ramazani. Por nëse ne e shohim Ramazanin në kënd vështrimin se Allahu i lartësuar dëshiron që të na zhvesh nga të gjithë angazhimet e tjera të përditshme të kësaj bote dhe dëshiron një lloj përkushtimi më të veçantë në marrëdhënien që kemi me Allahun Xhelel Xhelalu në adhurimet, në prietimin e Ramazanit apo të adhurimeve të tjera, jam mendimin se kjo do të ndikojë në mënyrë të drejtpërdrejtë se si ne i përkushtohemi Ramazanit, i përkushtohemi adhurimeve. Nën kryetar, ju e thatë bukur, pra që është një muaj i madh që ndikon në aspektin individual të përmirësimit të njeriut. Në këtë muaj të madh, ky përfitim që ne bëjmë në aspektin individual, si mund ta shtrim më pas në jetën shoqërore, ku patjetër kemi nevojë që ta përmirësojmë dhe jetën shoqërore. Çfarë roli luan Ramazani në këtë kontekst? Adhurimi i Ramazanit apo i agjërimit, pra ky muaj është nga adhurimet ndoshta më të veçanta që Allahu Xhelel Xhelaluhu na e ka obliguar neve si besimtar, sepse nuk ka të bëjë vetëm thjesht me rregullimin e raportit midis individit dhe Allahu Xhelel Xhelaluhu si adhurim, por ka të bëjë edhe në aspektin shoqëror, pra rregullon edhe marrëdhënien ndër individual apo ndër shoqërore, pra rregullon marrëdhënien midis individëve, sepse të qenurit i privuar nga diçka, nga ushqimi, nga të ngrënit apo nga gjërat të tjera, na bën më të ndjeshëm ndaj njerëzve që ka rreth rrotull dhe shoqëria pjesën më të dobët apo më delikate të saj ka pikërisht shtresën e nevojë. Shtresë që her pas here ose në të shumtën e rasteve do ta quajmë fatkeqësisht mbetet jashtë vëmendjes së pjesës tjetër të shoqërisë. Dhe pikërisht Ramazani bën këtë rregullim dhe këtë pjesë të shoqërisë na e vendos në vëmendje duke përjetuar urinë, etjen, duke përjetuar këtë lloj privimi në veten tonë individuale, na bën më të ndjeshëm, na bën më human, më solidar, na bën më të dashur dhe më të respektueshëm ndaj atyre njerëzve që ndoshta këtë lloj privimi e vuajnë nga pamundësia, jo si një adhurim, po nga pamundësia për të ushqyer, për të patur kushtet më minimale të jetesës, e vuajnë çdo ditë, kjo na bën më solidar. Është një mundësi e mirë për të rregulluar marrëdhëniet që mund të kemi prishur, mund të kemi lënë me një anë, me individë të ndryshëm, me familjarët apo me njerëzit që na rrethojnë çdo ditë dhe për këtë arsye ne i japim shumë rëndësi edhe si institucion që Ramazani të jetë në vëmendjen tonë, sepse është një indikator i drejtë për drejtë që ndikon në rregullimin edhe të marrëdhënieve ndërshoqërore. Nën kryetar, kjo mëshirë e madhe, si që ju e përmendët, na përmirëson edhe në aspektin shoqëror. Pikërisht ne sot si shoqëri, qoftë shoqëria jonë, qoftë ndoshta edhe pak më gjërë me situatat të caktuara që po ndodhë sot në botë që fatkeqësisht nuk po kemi paqe, po kemi trazira nga më fatkeqet që ka po përjeton ndonjëherë kjo kohë e jonë e sotme. Në këtë kontekst, cili do të ishte mesazhi juaj për besimtarët shqiptar në përgjithësi në këtë kontekst për të qenë sa më afër mëshirës Zotit? Lidhur në atë që thash më parë, Ramazani na bën më të mëshirshëm, më human, më solidar, më të dashur dhe më të respektuar me njëri tjetrin. Janë këto mesazhe për të cilat sot jo vetëm Shqipëria jon, por e gjithë bota ka nevojë. Dhe un lutem Allahun Xhelel Xhelaluhu që Ramazani, ky Ramazan të cilin po e përjetojmë është të jetë një mesazh i fortë, një lutje dhe një dua që Allahu Xhelel Xhelaluhu të sjell qetësi në shpirtrat e njerëzve, të sjell lumturinë dhe gëzimin dhe të largojë nga shoqëria luftrat në të cilat sot janë gjenden kudo në vende të ndryshme të botës. Kështu që mesazhi im është që të kontribuojmë gjithë secili nga ne duke u bërë njerëz të mirë dhe human në këtë Ramazan dhe përrjedhoj edhe shoqëria të ta ndjej aromën e Ramazanit, aromën e mëshirës së këtij muaji të begat në kudo në botë. Në kryetar, kënaqësit ju kishim në emisionin tonë të parë, qoftë inshallah i dobishëm dhe këshillët të juaja qofshin të dobishme për dëgjuesit tanë.
Miq të dashur, erdhëm në fund të emisionit ton të parë. Unë lutem Allahun e lartësuar që këtë ditë të parë të agjërimit tua ketë pranuar të gjithëve ju, dhe ditët në vazhdim të qofshin të lehta për gjithë secilin prej nesh, duke u afruar më tepër tek mëshira, dashuria e Allahut lartësuar dhe të përpiqemi të përmirësojmë vetët tona dhe shoqërinë në cilën ne jetojmë. Deri në emisionin e radhës, qofshin në mbrojtjen e Zotit të lartësuar.